Turistët shpëtuan konsumin gjatë muajve të parë të vitit. Në një kohë që shqiptarët po blejnë më pak si pasojë çmimeve të larta dhe largimeve nga vendi, të huajt gjallëruan tregtin me pakicë në vend. Të dhënat nga Instituti i Statistikave tregojnë se në arkun e muajve janar-mars, volumi i shitjeve nga zinxhiri bizneseve tregtare pa përfshirë karburantet u rrit me 6% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Ky është niveli më i lartë i shënuar që nga periudha e pandemisë. Ne kemi një rritje tepër të madhe dhe kjo rritje e madhe është reflektuar në rritje të kërkesës për produkte, qoftë në strukturat akomoduese, por në bare, në restorante, kudo, e cila ka ndikuar pozitivisht. Të dhënat nga Instat tregojnë se në 3 muajt e parë të vitit ka pasur më shumë shitje të artikujve jo ushqimor, kryesisht të veshjeve apo asortimenteve të tjerë. Më pas renditen shitjet nga tregjet, dyqanet e supermarketet. Ndërkohë shitjet e karburanteve janë rrudhur lehtë në raport me janar-marsin e një viti më parë. Bashkë me karburantet, indeksi i shitjeve me pakicë në arkun e muajve janar-mars rezulton të jetë rritur me 4.9% në raport me një vit më parë. Gjithashtu në çmimin e erës, sa i ka goditur turizmin, nëse flasim për produktet të cilët shiten në tregun shqiptar që janë produkte të importuara, mund të themi që në çmimin e erës i ka bërë disa produkte me çmime më të ulta dhe si ne e dim shumë mirë që nëse një produkt ka çmime më të ulta, atëherë rritet kërkesa. Të dhënat nga Instituti i Statistikave tregojnë se në arkun e muajve janar-mars në vend hyn mbi 1.5 milion turist, shifër kjo më e lartë e regjistruar ndonjëherë.